Qëndrojmë në Shqipëri, ku po kushtohet tashmë kujdes më i madh emigrantëve që po kthehen nga vendet evropiane. Kriza ekonomike dhe papunësia në Evropë detyrojnë një numër të madh shqiptarësh të kthehen atje dhe t'i kushtojnë bujqësisë dhe shërbimeve të tjera. Studimi i Institutit të Statistikave dhe Organizatës Ndërkombëtare për Migrimin zbuloi se pjesa dërmuese e tyre janë kthyer përgjithmonë, ndaj autoritetet nevojitet të hartojnë projekte afatgjata riintegrimi dhe për ta. Korrespondenti Liliana Golli njofton nga Tirana. Organizata Ndërkombëtare e Emigrimit dhe Instituti Statistikave publikuan sot një studim për riintegrimin e emigrantëve të kthyer në ATD, sipas të cilit në 4 vitet e fundit janë kthyer në Shqipëri mbi 134.000 persona me një shpejtësi 2 herë më të lartë se më parë. Studimi zbuloi se 94% e tyre janë kthime vullnetare, 70% nga Greqia dhe 25% nga Italia. Shkaku kryesor i kthimeve në vend lindje janë arsyet ekonomike, papunësia dhe krizat ekonomike që mbërthyen vendet fqinje. Nërsa mosha mesatare e të kthyerve është midis 30 dhe 38 vjeç. Dukuri shumë e rëndësishme, Ministria është shumë e përqendruar në këtë dukuri. Neve kemi vite që japim shërbime në për zyrat e emigracionit, në zyrat e punës. Dihet që, siç e tha dhe ju, mbi 100.000 njerëz janë kthyer 10 vjeçarën e fundit dhe të tërë këta janë në momente pune. Arsyeja e kthimit është kërkimi i punës. Dhe zyrat e punës që ne, zyrat e punësimit që ne si ministri operojmë, janë vendi i parë ku ata shpesh vinë për të marrë informacion, për të krijuar referim në për shërbimet e tjera që ju kanë munguar, për të bërë kontaktin me proceset e tjera të vendit, të zhvillimit, proceset jetësore, për të marrë shërbime. Anketa zbuloi se mbi 60% e emigrantëve të kthyer shqiptar janë vendosur në banesat e mëparshme të familjeve të tyre, ndërsa 40% të tjerë po jetojnë në aksin Tiranë-Durrës dhe në Vlorë. Studimi nxori se pas 4 vjet emigrimi në Itali apo 7 vjet jetë në Greqi, emigrantat e papun shqiptar, shumica me arsim të mesëm, u kthyer në Shqipëri dhe pjesa më e madhe u vetpunësuan në bujqësi dhe në biznese të vogla. Pjesa dërmuese e emigrantëve ishin shumë të varfër para largimit, por u përmirësuan ndjeshëm në emigracion. Shumica e tyre kanë dërguar në familje në Shqipëri mesatarisht 200-250 euro çdo muaj, ndonse kjo shifër ka rënë në vitet e fundit për shkak të krizës. Sipas studimit, pjesa më e madhe të kthyerve nuk ka kryer investimin në Shqipëri, ose sepse nuk ka fondet mjaftueshme, ose sepse nuk kanë siguri. Vendet ku kanë emigruar shtetasit shqiptar, ku dërgesat monetare nga shtetasit shqiptar ka mësuar një rënje të konsiderueshme, politika ndaj emigracionit duhet fokusohet më shumë ndaj menaxhimit të emigracionit të kthimit, me qëllim rritjen e impakteve pozitive nga kthimet. Në këtë mënyrë, kthimi i emigrantëve është i lidhur me nevojën që shoqëria shqiptare të kontribojnë në riintegrimin e tyre dhe nga ana tjetër të kthyerit të kontribojnë në zhvillimin e shoqërisë shqiptare. Studiosit zbuluan nga anketat se rreth gjysma e të kthyerve së bashku me familjet do të qëndrojnë në Shqipëri përgjithmonë, ndërsa 1/3 janë të përkohshëm dhe i mendojnë të emigrojnë përsëri. Shqipëria vuajti mjaft gjatë tranzicionit largimi masiv të popullatës në vende të tjera për jetesë më të mirë. Varfëria e vendit të tyre i shtyu rreth 1 milion banorë drejt emigracionit. Undeshën vështirësi të reja që në vendin e tyre nuk e kishin. Tani, sipas të dhënave të fundit, përveç dërgesave mujore të parave, një pjesë e madhe e tyre janë kthyer po aq të pafuqishëm për mirëqenie dhe investime tek bizneset e vogla, sa edhe u nisën. Vetëm 8% të kthyerve kanë arritur të realizojnë një projekt investimi, ndërsa pjesa tjetër nuk kanë projekte investimi dhe as kapitale për investime të vogla dhe vetpunësim. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.